bisedime diplomatike do të varen shumë, jo do të varen shumë, po varen nga raporti forcave në teren. Po të shikoni, taktikën që ka përdoru për mendimin tim ushtëria ruse dhe presidenti e, i rusisë, është një taktikë që e, synon të imponohet në teren gradualisht, po paralisht me këtë të zhvillohi dhe negociatat diplomatike, që në momentin afer finales, le themi, uh, pala ruse të shkoj me një status uh, të avancuar si për orë në daj palës Ukrajinase. Në mënyrë që ti imponoj kushtet që kërkon ajo? Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.